Nga Vjollca Hoxha te gazetarët e njohur Erban Osmani tregon dhuratat që i mori pas lindjes së djalit. Moderatori Erban Osmani është bërë nën për herë të dytë para dy ditësh. Erbana dhe Duarti kanë vendosur djalit emrin e veçantë Diell. Pas lindjes Erbana është mbuluar me dhurata nga miqtë e saj. Erbana ka marr buqet me lule nga Vjollca Hoxha, shoqëruar me një pusull ku shkruhet "Me jetë të gjatë djali" për qafime Vjollca Hoxha. Një tjetër buqet me trëndafila të bardhë Erbana i ka marrë dhe nga miqtë e saj Eraldo Rexha dhe Fatmira Nikolli.